Mirë, kthehemi studion pjesën e fundit, por jo nga rëndësia do të diskutojmë për ekonominë, për problematikat e qytetarëve, për pagat dhe pensionet, turizmin, bujqësinë dhe shumë të tjera. Unë kam lidhje drejt për drejt zotin Eduard Gjokutaj, që është ekspert i ekonomisë. Zoti Gjokutaj, shumë faleminderit që jeni me ne. Është kënaqësi. Mirë, unë po nis diskutimin nga pensionet, një çështje që ka shumë ndjeshmëri në popullat, sidomos tek moshat e treta dhe ata që po përgatiten për daljen në pension. Kemi parë propozime të shumta për rishikim të skemës, por dhe lajme shqetësuese, të cilat pak a shumë lënë të kuptohen se edhe vetë skema aktualisht mezi qëndron në këmbë. A mund të kemi një reformë dinjitoze të pensioneve për të ofruar pensionistëve që mbeten kontributorët, po themi, më të mëdhenj të të mirave ekonomike dhe sociale që ne gëzojmë sot? Mirë, me se duke të kemi humbur lidhjen direkte, presim vetëm pak çaste. Zotë Gjokutaj? Po, tani ju dëgjoj, nuk e dini se dëgjuat pyetjen time apo jo? Ju dëgjova shumë qartë, gjithë kohë nuk e di çfarë shkëputi kishte, por të vazhdojmë te do thosha që kemi lajme të shkëputura në media të cilat nuk shoqërohen me asnjë studim paraprak nga ai që thuhet se është përgatitur me Bankën Botërore. Jemi gjithmonë me politika shumë të mëdha, me qasje jo vetëm momentale, por për dekadë, dhe natyrshëm që janë politika të faktit të kryer të cilat nga sa konstatoj nuk janë të diskutuara, qoftë me grupe interesi, qoftë me analistët e vendit dhe ata që janë të marrë direkt me pjesën e studimeve, dhe nga ana tjetër na serviren si reforma të mëdha në momentin që nuk bëhet analiza e asaj se çfarë është bërë deri më sot mirë, çfarë nuk ka ecur si duhet dhe ku do të modifikohet për të dhënë qartësinë, jo vetëm për pensionistët, por për gjithë ata që janë investuar. Dhe këtu kam parasysh pjesën e sektorit privat, pa pensionet private, të cilat jo pak kohë më përpara, neve i dëgjuam që ka shfaqur rezervat e tyre për sa i përket mënyrës se si ky treg, i cili në vetvete nuk është treg për të mbajtur në këtë nivele, do të jetë i zhvilluar në të ardhmen. Këtu kam parasysh krijimin e skemës së qëndrueshme duke e marrë për bazë edhe sektorin privat për të lehtësuar sado pak presionin ndaj buxhetit, i cili tashmë duket se nuk do të eci më mirë se ç'ishte, për arsye qoftë plagës popullsisë për shkak të rritjes së moshës jetëgjatësisë, qoftë për shkak të largimit, qoftë për shkak të formalitetit, por edhe mënyrës se si është konceptuar skema në tërësi në këtë ekonomi, e cila ka përbëhet nga bujqësia që është kontributore e vogël, përbëhet nga vetëpunësuarit të cilët janë kontributor të vegjël në vlerë, pra deklarojnë pagat ulta, dhe në përgjithësi nuk kemi një ekonomi të zhvilluar që të reflekton dhe pastaj dhe derdhje të mëdhaja. Natyrshëm që deri më sot skema është mbajtur me qasje mekanike, do thosha, ato që konsiderojnë rritje pagës minimale, rritje pagës administratës, dhe në një mënyrë kjo nuk është reformë, pasi merë diku, herë diku tjetër, por në tërësi reforma duhet të shoqërohen me një shpërndarje të mirëqenies. Dhe kjo mirëqenie që të shpërndahet në radhë të parë do të dihet ku janë burimet, dhe burimet janë pikërisht ato që unë përmenda pak më parë. Nga ana tjetër duhet të garantohen janë ca skema suplementare për pensione, të cilat janë si kolona shtesë për ato pensione që nuk dalin të larta, dhe natyrshëm dhe këto duhet të kenë një riformatim. Dhe në tërësi, gjithë paketa ligjore e skemës së pensioneve, e cila përmbledh burimet e të ardhura, mënyrën e monitorimit dhe të kontrollit, duhet të jenë objekt i kësaj reforme të re, por siç e thash, nuk mund të bësh reformë pa bërë analizë më përpara e pa studiuar tamam shkaqet, fenomenet dhe çfarë do të zgjidhësh me këtë. Ndërkohë, ju besoni se parimisht është me përmasa jetike nevoja për të ripar pensionet? Po pa dyshim që është, për arsye se kjo ndihmon jo vetëm ata çfarë janë sot aktualisht pensionistë dhe çfarë shtohen gati deri në 30.000 pensionistë të ri, por dhe pjesën e popullsisë e cila shikon edhe për nga arme, pra bën logaritë dhe këtu përfus brezin e mesën tashmë, pasi brezi i ri pak mendon për pensionet në aspektin e perceptimit. Dhe nga ana tjetër, kjo është një proces i gjatë, dhe përsa i përket asaj që përmendëm për brezin e ri, edhe pse ata nuk janë kontributor, skema të ndryshme përdoren në vende të ndryshme të botës. Dhe po marr një shembull, në Zvicër vërtet gimnazistët apo universitarët nuk kanë si të pagojnë se nuk punojnë, por i aktivizojnë në punë vullnetare, në punë komuniteti dhe u pagojnë sigurime që në moshë të re. Nga një ranë.
Mirë, ka sërish një shkëputje të lidhjes me zotin Gjokutaj, presim vetëm pak qasë, sa për ta kemi sërish. Po, zotin Gjokutaj, ndjesë edhe njerë. Mirë, nuk që nga leati më i mirë lidhja internetit me programin ditë në sotme, kështu që presim sa për lidhja me Skype të stabilizohet. Po diskutojmë, si që edhe ju po dëgjoni, se i takon skemës së pensioneve, ka një kërkes në masë, por dhe një logik që mbizotron se i takon nevojës për t'i dhenë pensionistëve një jetes më dinjitoze, për shkak se në kushtet aktuale është goxha e vështirë, gati e pamundur për të ofruar, po themi, një pagesë e cila do t'i jepte atyre një mundësi për të përballuar shpenzimet e shumta, po të llogarisim këtu vlerën e cila duhet paguhet për jetën e përditshme, por dhe medikamentet dhe suplementet tjera që janë të nevojshme. Po, zot Gjokutaj, ndjes edhe njëherë. Ju kërkoj unë ndjes, por nuk para ndodh, por ja që pëndodhë. Gjithsesi, unë do të thosha shembuj për të futur mënyrën edhe të edukimit, pra kemi të bëjmë nga njëra anë atë që farë janë kontribute direkte që duhen në paguar, nga anë atë tjetër përfitimet që mbere nga të kontribute, por dhe pjesë e edukimit në vetë vete që ata që janë më të avancuar se ne si tregje natyrshëm që i aplikojnë. Dhe thëmë ndryshe, gjithë kjo është një proces që duhet të gjithë përfshihet popullësia që nga ajo moshë që fillon nga shkolla për t'i edukuar financiarisht, pasi ka të bëjë me lehtësimin e skemës në të ardhme, sadopak, dhe nga ana tjetër edhe me mënyrën se duke u qasur nëpërmjet një harmonizimi të shëndetshëm midis sektorit privat dhe sektorit publik, jepet të konceptohet e ardhme e skemës dhe kjo jep një dritë shpresë edhe për ata të rinj apo brezin e mesëm që punon për të pasur një arsye më shumë për të qëndruar në Shqipëri. Jo se kjo do të ndikoj në masë të madhe, por jep një siguri për të ardhmen dhe siguria më së shumti vjen nga vlera që do të përfitosh në të ardhmen. Me pensionet aktuale nëpërmjet sektorit publik, vlera sa do ta llogarizosh, sa do ta indeksosh apo të bësh reforma të natyrës siç po propozojnë, nuk arrin dot të përballoj kostot në shtrejtim të jetesës dhe gjithë ato shpenzime që shqiptarët i kanë aspirata për t'i shpenzuar. Nga ana tjetër, mënyra se si buxheti në vetvete e adreson atë pjesë që lidhet me politikën sociale natyrshëm që ka marrë nga ajo pjesë që ta kompensonizë, pasi lekët për infrastrukturë, për pagimin e borxheve të huaja apo dhe të brendshme dhe gjithë ato shpenzime të tjera që kryen, dalin nga tarrët. Edhe pse kemi një rritje, pra nuk mund të mohojt rritja e të ardhur nga kontributet. Por kjo rritje nuk arrin dot të përballojë atë lloj shpenzimi që vlen dhe nga ana tjetër nuk arrin dot të garantojë një fond sigurie për të ardhmen. Në këtë mes duhet ishin treguar, të themi negocierë, të gjitha ata që kanë drejtuar duke mbajtur fonde siç kanë në vende të ndryshme që kanë burime natyrore. Por jo si ky rasti që u tha tani, këto duhet ishin krijuar në vite pasi nuk mund të bësh mrekullira brenda pak kohësh. Pra, ka shumë oportunitete, ka shumë mundësira dhe mbi të gjitha duhet diskutuar me ata që janë përfitues dhe në një farë mënyrë të zbatues. Momentin që ende vazhdohet që e tha Banka Botërore apo e tha FMN-ja, kjo më së shumti bëhet për qëllime politike, aq më tepër që nga sa duket fushata ka filluar dhe kjo nuk ka gjasa të quhet një reformë, për sa kohë nuk merr konsiderat dhe ato ne çfarë u kemi propozuar, qoftë neve si institut, si Altax, por qoftë edhe ajo çfarë është propozuar nga ata që janë brenda tregut. Pra, në momentin që këto nuk konsiderohen apo merren me rezerva sipas qasjes edhe interesit politik natyrshëm që unë do e konsideroja deri diku të kufizuar të nisë.